vraponi pas një gjeneti, gjërësia të citër sa qijet edhe toka. Pse qajto imam? Tha, wallahi qajta për një gjenet, aq të madh që e ka përgatit Allahu dhe mirë ka mbajime që nuk ka vend në të. Mirë, wallahi, për një zemër e cila nuk është mirë njohëse ndaj Zotit të bare kjo vëtala. Pra dijeni ju vlezërit e mi, se Allahu xhallahu ala nuk e dënon një gjuhë e cila është falënderuese. Dhe Allahu te bareke ve teala nuk do ta dënon një zemër e cila është mirënjohëse ndaj mirësive dhe dhuratave të mëdha dhe të pashtershme të Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu ju vëllezër, në vlerën e sallam wa sharra al umuri muhdathatuha fa in kull muhdathatin bid'a wa kull bid'atin dalala wa kull dalalati fi an-nar wa ba'd. E falenderojmë Allahu subhanahu wa taala, at zot të madh xhallahu ala, falenderojmë dhe madhërojmë. E falemderojmë Zotin subhanahu wa ta'ala, i cili na i hapi gjoksat për shahadetin la ilaha illa Allah Muhammed Rasulullah. Falemderime dhe lavdata tim për këtë Zot të madh të bareke wa ta'ala, i cili na i mundsoi që ta përfundojmë një farz prej farzeve të tij xhelle xhelalu, ai është namazi i yatsis. E të bëjmë një sejdë për Allahun xhelle wa ala, e të afrohemi edhe për një moment tek ai, nga se siç tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. ما آفر që robi është me Zotin e tij është në sejdë. Salavat dhe selamet janë për pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, zotëriu në bijve të Ademit, pishtarin ndriçues, atë të cilin e zgjodhi Allahu xhallahu ala si mbartës dhe kumtues, i mesazhit të fundit që Allahu xhallahu ala kishte për t'i thënë njerëzimit. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin të gjitha dhe përpasuesit dhe ndjekësit e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër, Allahu ju mëshiroft me mëshirën e tij. Dijeni ju robër të Allahut se krijesat më të sprovuara të Zotit xhallahu ala në këtë tokë janë pejgamberët e Allahut, ashtu siç ta vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya." Njerëzit që më së shumti do sprovohen një pejgamber të Allahut. Thumma al-amthalu fal-amthal, pastaj ata që vin pas, pastaj ata që vin pas. Yuftala al-mar'u ala qadri dini. Robi do sprovohet në atë masje ka fenë dhe besimi. Fa in kana fi dinihi salaba zida fi bala'i. Në qofse në fe ka besim dhe fuqi, do t'i shtohen edhe sprovat. Po ju robër të Allahut, sa më shumë që robi afrohet tek Allahu, Zoti xhelle xhelalu edhe më shumë do ta sprovon, nga se Allahu xhelle uala për të ka përgatitur një xhenet ku në të nuk do të hin vetëm të pastërtit, andaj do të vazhdon robi të sprovohet, të sprovohet derisa të pastrohet e të hyjë në xhenetin e pastër të Allahut azza wa jall. Udkhuluha bisalamin aminin, hyni në të me paqe dhe të pastërt. Zoti xhelle uala na i mëson që ti jemi banor të gjennetit. O ju robër të Allahu, thamë që njerëzit që mësë shumë ti do sprovohë një pejgamber të Allahut, por a i cili mësë shumë ti u sprovohë në këtë tokë dhe nuk ka njoft historie njerëzimi nga fillimi dhe në fund, njeri që është sprovohë ma shumë se pejgamberin Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka njyre për njyrave të sprovave e që nuk e goditja të alaihi salatu wasallam. Që në momentin e parë ju vëllezër, kur nisi që tha thërret popullin e tij në besim, në shahadetin la ilaha illallah, ata e etiketuan me fjalë të ndryshme, e përsekutuan, tentuan disa herë që ta vrasin atë sallallahu alaihi wasallam. Arriti në një kohë ju vëllezër që populli i Mekës e nxori atë nga Mekja, ku shkoi tek banorët e Taifit, e zgjati dorën që mos ndoshta ata ta besojnë shahadetin la ilaha illallah, por jo. Ata i nxorën njerëzit më të ulët dhe fëmijët nga mesi i tyre që ta gurzojnë pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam, saqë ju çan një pjesë fytyrës, ju thi dhambi i tij bujar alaihi salatu wassalam. Dhe kështu iku nga populli i Taifit për të kthyer edhe një herë në Mekë. Dhe rrugës për në Mekë i vjen Xhibril Emini alaihi salatu wassalam dhe i thot: "O Muhammed, ja ku jenë banorët e malë, ja ku jenë melekët e maleve, po të përshëndesim me selam." E pranoj këtë selam për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga melekët e maleve. Dhe ata pasta i than: "O Muhammed, një fjale jotja do të shkatërëm këtë popull." Mirë vë mëshira gjithë njerëzimi tha: "Jo, nga se kam shpresë që pas këtire njerëzë do të vinë njerëz që e besojnë Allahun, shahadetin la ilaha illallah Muhammed Rasulullah."
O ju vëllezërit e mi, prej sprovave në përmjet të së cilave kaloi pejgamberi in Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, përse ati vdishnin edhe fëmijë. Ja Allah, pejgamberi Allahu, njëri si kur ne, a i kishtë ndjenja si kur ndjenja tona, bine ishte njëri ndjeshëm. Allahu gjellewala thot, azizun alaihi ma anitum, a i ishte shumë i prekshëm. A i ndoste që në një nuk e zente gjumë i natën, në qofë se e dinte se në mesin e popullit të ti kishte një borxhli, alaihi salatu e selam. Po ju vëllezërit e mi, i vdisin fëmijët një pas një, sa që prej 7 fëmijëve të ti, 6 i vdicin duke qena i gjallë, edhe i 7 a i ishte Fatimia, e dinte se do t'i vdes me njëherë pas vdekjes e ti, sallallahu alaihi wasallam. Të ndëruar vëllezër, kur i vdish pejgamberi ton Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, njëra prej fëmijëve të tij alaihi salatu wassalam. Dhe ju duhet ta dini ju vëllezër, dhe kjo ngjarje ndodhi në Mekë, pranderisa ai ende ishte në Mekë. Ai jetonte në një shtëpi shumë të thjeshtë, shumë primitive, ku koqiu i tij ishte migja i tij Ebu Lehebi. Pra shtëpiat në atë kohë ju vëllezër, ju lutem ta imagjinoni këtë ngjarje madhështore. Shtëpit në atë kohë ishin shumë të thjeshta. Dëgjohesht e zhurma e koqiu te koqiu. Andaj në këtë rast ju vëllezër, kur migja i tij, xhaxhaji i tij Ebu Lehebi, po dëgjon se atje në shtëpinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka vdekur njëri prej fëmijëve të tij, në këtë rast migja, por edhe koqiu, në vend që të shkon edhe ta ngushëllon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ai pra migja i tij Ebu Lehebi dhe në këtë rast edhe koqiu, po i thot fare farosur, ja kështu do t'a gjenë këtë njeri, dhe fjallë të një gjajshme si ajo. Ja Allah, ju kështu sprova pejgamberi të Allahu sallallahu alaihi wasallam. O ju vëllezër, ai është në gjeni që po i ka e shef fëmin e ti të vdekur, në këtë rast po e digjon koqiun, po e digjon migjën e ti Ebu Lehebin, i cili thot fare farosur. Allahu Akbar. Imaginoni çfarë sprovë rënë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë po me gjithë ato, o ju robër të Allahut, atë ditë Allahu te bareke ve teala ja zbrit një sure prej sureve të Kur'anit. Ajo është sureja të cilën e dimë ne përmes të gjithë. Ajo është më e shkurtër në librin e Allahut te bareke ve teala, por është ajo sure me të cilën Allahu xhallahu ala e sfidon njerëzimin nga fillimi deri në fund. Kul in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi surati min mithlihi. Allahu jalla jalalu per kët sure madhështore thot, o Muhammed, thuju njerëzve, thuju pa besimtarëve, në qoftë se jeni në dyshim në atë në të cilën ne ja kemi zbrit Muhammedit, bjerëni ju një sure prej sureve të cilat i zbriti Allahu jalla wala. A thu vall, cila sure është ajo? Dhe ku dëshirojmë të dalim, o vëllezër? Allahu Jalla wa'ala thot, inna a'tajna kel kauthar, fasalli li rabbike wanhar, inna shani aka huwal abtar. Pra Allahu Jalla wa'ala po ashehu ju vëllezër ndjenjën e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, sa ti ka vdek fëmija, po ashe ndjenjën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se si migja i ti po i thot fare farosur, në këtë rast Zoti Gjellë Uala i thot, inna a'tajna kel kauthar, ne ty o Muhammed të kimi dhuru, Allahu Akbar, ne ty o Muhammed të kimi dhuru kautherin, Allahu Akbar. A thu valë qka është kautheri, i vlezër, në terminologjin e shëriatit, ne i ka të regu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se kautheri është ai lumi i cili buron nga arshi Allahu te bareke ve teala, nga firdevsi Zoti Gjellë Uala. Dhe ku shpin nga ai uj nuk do të ndjen eti asnjëherë më pas asaj dite. Pra Allahu xhallahu ala në këtë ditë të rënd dhe të vështirë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur aty po i është marr diçka e shtrenjtë në këtë dunja, Allahu thot, ne ta kemi dhënë ti keutheri. O ju vëllezër, a thu vall, a mos vall, në këtë jetë Allahu xhallahu ala të shiron të na edukon në diçka të madhe. O ju vëllezër, keutheri është burimi i pashtershëm, të cilin e ka dhuru Allahu Gjellë Uala, dhe më e madhja që ta ka dhanë Allahu Gjellë Gjellalo, shihadeti la ila ila Allah. Aja është kjo theri më i madhë që ta ka dhuru Zotit të bare, kjo e tala. Andaj e jo robër të Allahut, sa her që Zotit Gjellë Uala në merë diçka nga jetë e kësaj bote, pëse ti nuk e kujton që Allahu Gjellë Uala të ka dhanë burimin e pashtershëm, aja është shihadeti.
Sa e sa për njerëzve, ju vlezër, Zoti Gjellewale ju ka mërë diçka për kse dunjaje, po nuk di ku të mbështeten. Ata nuk kanë shahadetin, ata nuk jenë besimtar, ata nuk di ku të gjenë prehje. O ju robër të Allahut, dietarë gjithashtu thonë, El Kauther, Kautheri, është burimi pashtershëm i çdo ajeti pra jetëve kuranore që ne i ka dhuru Allahu te bareke ve teala. Andaj prej dhuratave më të mëdhaje që ne i ka dhënë Allahu Gjellewala e që ne i ka falë këtë Kur'an e ju vëllezër e që në realitet ne duhet ta lexojmë mëngjes edhe mbrëmje fjalën e krijuesit të madh te bareke ve teala. Pra ju vëllezërit e mi, Allahu te bareke ve teala dëshiron nëpërmjet këtij ajeti të shkurtër që ne ndoshta në çdo namaz për namazeve tona i lexojmë inna a'tainake, ne të kemi dhuru ti o Muhammed Kautherin, për të na thënë Zoti Xhelle Xhelalu që çdo njeri prej nesh duhet të edukohet që çdo herë të jetë falemnderues dhe mirënjohës ndaj Allahut te bareke ve teala. Dhe pikërisht këtu ju vëllezër është sekreti kryesor i kësaj ligjërate dhe sekreti i edhe i vet adhurimi që na ka dhuru, na ka kriju Zoti Gjellewala dhe kërkom për neshë që të jemi adhuruë ndaj ti. O ju vëllezërit e mi, Allahu te bareke ve teala thot në Kur'an, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Unë nuk i kam kriju njerëzit edhe gjinët vetëm që të ma adhurojnë. A thu valla ju vëllezër, cili është sekreti kryesor i adhurimeve dhe i nështrimeve tonë ndaj Allahu te azze ve xhel, është pikërisht të qenurit falemderues dhe mirënjohës ndaj Zotit te bareke ve teala. Fillimisht ju vëllezërit e mi do të dëshiroj të tregoj ajete nga fjala e Zotit Xhellewala dhe nga thënjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që tregojnë se Zoti te bareke ve teala gjithë krijesat i ka kriju vetëm për këtë sekret kryesor, ai është të qenurit falemderues ndaj Allahut azza wa jall. Allahu te bareke, Allahu Xhellewala thot në Kur'an, وَإِمْ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. Allahu Gjellewala prana të rëgon se të gjithë krijesat në qijë dhe në tokë, që fshin ata qijetë dhe toka, dilje dhe hëna, e madhërojnë Allahu Gjellewala bihamdihi, me falemderin, وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, por ju nuk e kuptoni formën e falemderimi dhe madhështis që ata ja bëjnë Allahu te bareke ve teala. O ju vëllezërit e mi, atë ditë kur Allahu Gjellewala krijoi qiellin edhe tokën, tha Elhamdulillah, alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Falënderimet, falënderimet i takojnë Allahut, i cili krijoi qiellin edhe tokën. Pra Allahu te bareke ve teala edhe qiellin, edhe tokën, edhe diellin, edhe hënën i ka krijuar vetëm për këtë qëllim dhe për këtë sekret. Ai është të qenuri gjithë krijesat falemderuese dhe mirënjohëse ndaj Allahut te bareke ve teala. Zoti Xhelle Xhelalu ju vëllezër po na tregon në Kur'an se edhe disa veprime që ndodhin në qiell dhe në tokë ndodhin vetëm e vetëm që ata krijesa ta madhërojnë Allahun me falënderim. Allahu Xhelle Xhelalu thot: "Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi." Dhe me të vërtetë edhe bubullima kur bubullon në qiell e madhëron Allahun me falënderim. Edhe me lekët e Allahu Gjellewala e madhërojnë Allahu me falemderin, nga se dijen ju vëllezërit e mi se sekreti krijimit është pikërisht të qenurit të të gjithë krijesave mirënjohëse ndaj Zotit të bareke ve teala. Gjithashtu ju vëllezërit e mi, Allahu të bareke ve teala po na tregon në Kur'an se edhe qëllimi krijesor i krijimit të këtij njeriu e që jem unë edhe ti është që të jemi rob falemderues ndaj Zotit Xhellewala dhe mirënjohës ndaj mirësive dhe dhuratave të Tij te bareke ve teala. Allahu Xhellewala thot në Kur'an: "Wa huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun." Allahu Xhellewala thot: "Dhe ai është, pra ai është Allahu i cili ju nxori ju prej barqeve të nënave. Pra staj a i ju dha juve ndigjimin, shikimin edhe zemrën, pse të gjithë këto? Pse o ju vëllezërit e mi dolëm nga barqet e nënave? Pse Allahu Gjellewala na i dha ndigjimin edhe shikimin edhe zemrat? Kalilem me të shkurun, por pak ju e falemderoni Allahu nazzë o gjell. Pra o ju vëllezërit e mi të gjithë këto mirësi që na i ka dhënë Allahu Gjellewala në fund të fundit janë, që ne të jemi falemderuës dhe mirënjohës ndaj atij Zotit të madh te bareke ve teala.
Gjithashtu Allahu Xhellahu Ala po na tregon në Kur'an se ardhja e njeriu në tokë dhe mëkëmbja e tij këtu ku jemi është vetëm e vetëm që të realizon mirënjohjen e tij ndaj Zotit Xhellahu Ala. Allahu Tebareke ve Teala thot: "Wa laqad makkannakum fil ard wa ja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun." Me të vërtetë ne u dhëm mëkëmbje në tokë dhe ju dhëm begati dhe bagati. Pse o Allahu in qalilan ma tashkurun, pak jeni falëndërues. Pra Allahu Xhellahu Ala edhe të njeriu dhe mëkëmbsin e tokës dhe halifën e Zotit Xhellahu Ala në tokë e krijoi dhe e bëri halife vetëm e vetëm që të realizon sekretin kryesor, ai është të qenurit falëndërues ndaj Allahu Tebareke ve Teala. Andaj ju vëllezërit e mi, dhe Allahu Xhellahu Ala na tregon në Kur'an se edhe synimi kryesor i iblisit është që të na vjen nga para dhe nga pas, nga e majta dhe e djathta, vetëm e vetëm që të ne të mos e falenderojmë Allahun. Zoti Xhellahu Ala na tregon në gjuhën e iblisit se ai ka thënë: "Wala atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin." Pra Allahu Xhellahu Ala na tregon në këtë ajet se iblisi, mallkimi i Zotit qoftë për të, tha: "O Allah, unë do t'ju vi njëzën nga para, edhe nga pas, edhe nga e djatha, por edhe nga e majta." Pse? "Wala te gjidu e këtharahum shakirin," vetëm e vetëm që të mos i gjej shumicën e njëzën dhe i falem dhe rusve. Ja Allah, atëhero ju lëzër lufta ma e madhe iblisit është që të në bënd të paku i densëm nga ki realiteti madhë, e që të jemi rob falem dhe ruaz në i Zotit e bare kjo t'ala. Vëllezërit e mi, Allahu ju më shirof të gjithve, ja Rabbel Alamin. Pasi që realiteti qenë ka i këtil, që ne jemi kriju që të jemi robë falemderuës dhe Zoti Xhellahu Ala, ka nardhë argumentet të shumë të në livin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të regojnë për këtë ibadet dhe për këtë adhurim, por kisha pasan edhe sekretit të gjitha ibadeteve, aji është falenderimi. Allahu Xhellahu Ala thot në një ajet madhështor, pra jetë më të bukura në libin e Zoti Xhellahu Ala për zemrën time personalisht, a jeshtë ajeti në surën Nisa, ku Allahu Gjelle Gjelalu, kur fletë për falimderimi, thot: "Ma jef'alu Allahu bi'adhabikum in shakertum wa amantum, wa kana Allahu shakiran alima." Qka mund të bënë Allahu me ju? Si ka mund si Allahu t'ju dënon ju për deri sa ju jeni falimderuas? Ja Allah, vëllahi, jo ju vëllëzërit e mi, ka vendosë Allahu Xhellahu Ala një perde dhe një hijab mes nesh dhe zjarit të ti, për deri sa gjuhët tona jenë falemderuës në ndaj Zot. Elhamdulillah. Elhamdulillah në fillim, elhamdulillah në mbarim, ajo është Zoti i Xhellahu Ala pronari hamdit në qiellën e tokë të bareke ve teala. Andaj Ibn Qayyim el-Jauzi rahmetullah alejhi, një dietar për dietarëve të Islamit thotë: "E dunja wal akhiratu qa'imatun 'ala al-hamd." Dunjaja dhe ahireti jenë të ngritur ambi hamdin dhe falemderimin ndaj Zotit Xhelle Xhelal. Për atë, Allahu Xhelle Uala kryi dunjan. Për hamdin dhe shukrin dhe falemderimin ndaj Zotit, Allahu Xhelle Uala e vendosi gjenetin e dhe gjenemin e ju vëzër. Wallahi, në fund të fundit, nuk do të humbën gjenetin vetëm a i cili nuk ishte minjohës ndaj Zotit Xhelle Xhelal. Sufjan e Theuri, rahmetullahi alej, në një natë për netëve, deri sa ishte duke lezua jetin e Allahut Azza wa Jall, ku Zoti Subhanahu wa Taala thot: "Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannah." Vraponi pas faljes së Allahut dhe xhenetit, gjërsia e të cilit është saqiyet edhe toka, filloi të qan radhiyallahu anhu deri në agim të mëngjesit. Të nesër me gruaja e tij tha: "O imam, pse ishe duke qajt mbrëmë në një ajet i cili është për të gëzuar, nga se Allahu Xhellahu Ala thot vraponi pas faljes të madhe të Allahut, poni pas një gjeneti, gjërsia të sitër sa qijet edhe toka, pse qajto imam?" Tha: "Wallahi qajta për një gjenet, aqë të math që e ka përgadit Allahu dhe mirë ka mbajime që nuk ka vend në të. Mirë, wallahi, për një zembër e cire nuk është mirë njohë se ndaj Zotit e bare kjo t'ala." Pra dijeni ju vëllezërit e mi, se Allahu Xhellahu Ala nuk e dënon një gjuhë e cila është falënderuese. Dhe Allahu te bare kjo t'ala nuk do t'a dënon një zembër e cila është mirë njohëse ndaj mirësive dhe dhuratave të mëdhaja dhe të pashtershme të Allahu Subhanahu wa Taala. Gjithashtu ju vëllezër, në vlerën e këtij ibadeti dhe këtij adhurimi madhështor, Allahu Xhellahu Ala thot: "Wa iz ta'adhana rabbukum
La in shakartum la azidennekum. Për kujtoni ju njerëz, kur Allahu xhallahu ala ka vëthirje dhe ezan, la in shakartum la azidennekum. Në qoftë se ju më falenderoni, unë vetëm do të vazhdoj mirësitë. Wallahi në qoftë se robi e falenderon Allahun për mirësinë e imanit, Allahu xhallahu ala do t'i jashton imanin. Në qoftë se robi e falenderon Allahun për mirësinë e fëmijëve, Allahu do t'i jep bereqet në fëmijë dhe në pasuri dhe në jetë. Elus Allahu xhallahu ala që na bën gjuhë falënderuese për atë subhanahu wa ta'ala. Të dëruar vëllezër, robër të Allahut. Gjithashtu pasi që e shpjeguam dhe inshallah të shpresoj të ishte e qartë që ky ibadet dhe ky adhurim të qenurit mirënjohës dhe falënderues dhe Allahu që ka fshehësia krijimit të gjithçkaje, atëherë dijeni ju vëllezërit e mi se ky ibadet dhe ky adhurim e që shukri dhe falënderimi ndaj Zotit xhallahu ala është edhe fshehësia të gjitha ibadeteve dhe adhurimeve, dhe këtu bie në pajtueshmëri të plot gjykimi i Allahut kozmologjik dhe gjykimi i Allahut sheriatik, ku të gjitha Allahu xhallahu ala i ka kriju për një sekret të vetëm, ai është të jenë krijesa të gjitha së bashku bashkë me njeriu, robër falënderues dhe mirënjohës ndaj Zotit xhallahu xhelalu. O ju vëllezër, falënderimi është fshehësia e zbritjes të librit të Allahu xhallahu ala. Allahu te bareke ve teala e hapi librin e tij me hamd atë ditë kur tha Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falënderimet i takojnë Allahut Zotit të botrave. Pra Zoti ju i Xhelle Xhelalu, kur deshti ta hapën librin e ti, e hapi pikërish me këtë fjalë Elhamdulillah Rabbil Alamin. Falënderimet i takojnë Allahut Zotit të botrave. Gjithashtu Zoti Xhelle Wala, duke shpjeguar ju vëllezër këtë fshehësi të madhe të zbritjes të librit të ti, Allahu xhallahu ala kur dëshiron të tregon bujarinë e tij ndaj pejgamberit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me atë se ja zbriti librin e fundit Kur'anit, thot Elhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Falënderimet, Allahu akbar, falënderimet i takojnë atij i cili e zbriti librin në gjoksin e Muhamedit. Pra Allahu xhallahu ala po e falenderon veten e tij me atë që e zbriti kët Kur'an në gjoksin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Falënderimi ju vëllezër dhe mirënjohja është fshehësia e fes tonë islamit të madh. Allahu te bareke ve teala na mëson në Kur'an që ne ta falenderojmë atë Allah xhallahu ala për kët islam. Atë ditë kur Zoti xhallahu ala tha wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, dhe ata besimtarët than alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, falënderimet i takojnë Allahut i cili na ka udhëzuar në këtë islam. Ne nuk do të udhëzoheshim po të mos na udhëzonte Allahu. Fillimi është vallahi alhamdulillah. O ju mëzë, kush na i hapi zemrat për islam? Allahu. Kush na drejtoi për iman? Allahu. Kush na udhëzoi që të bëjmë në ruku dhe në sejdë? Allahu. Andaj elhamdulillah që na udhëzoi në këtë islam. Ne do nuk do të udhëzoheshim dhe drejtoheshim në të, në qoftë se nuk na drejtonte dhe udhëzonte Allahu. Por dijeni jo vëllezërit e mi, se elhamdi dhe falënderimi ndaj Zotit xhallahu ala është edhe fshehësia e ibadetit më të madh në islam dhe kushti kryesor të saj, ai është namazi. A nuk e dëgjua atë natë prej netëve kur Aisha radhiyallahu anha e shihte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se si faleshte në namaz derisa ja njëshin këmbët dhe i tha: O i dërguari i Allahut, lehsoja vetes shumë një duke u fal natën. Derisa ja njëshin këmbët në namaz, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e tregoi fshehsinë e zjatjes të namazit dhe tha: O i nëna e besimtarëve, e thela u hibbu en e ku në abedin shekura, o i nëna e besimtarëve, a nuk dua unë me këtë namaz të jem robë falemderues? Allahu akbar. A nuk doli jo vleza pikërish sekreti adhurimeve që po qenka të qenurit falemderues dhe minjohën dhe Allahu të azogje? A ne këtu është një qështje dhe meseler shumë rëndësishme të shpjegohet për këtë gjemat dhe të apërcim të njërzit dhe të afërmi tonë, që ne o ju vlezër fillimisht falemi dhe qëndrojmë para Allahut Azza wa Jalla në namaz në shenjë falënderimi ndaj këtij Zoti të madh xhallahu ala për mirësitë dhe dhuratat që na i ka dhuruar ai subhane.
A i dini ju vëllezër se i pari i cili u fal në tokë ishte Ademi alayhis salatu wassalam dhe atë në namazin e sabahut, a i dini pse? Nga se Ademi kur erdhi në tokë erdhi natën dhe nuk ishte dritë, nuk ishte kandil, nuk ishte llamba si në kohën tonë. Andaj deri sa në një moment e pas e shkrepi agimi mëngjesit, u qu dhe u falë për Allahun të bare, kjo dhe në shenjë falemderimi që ki Zot Gjellewala e proa ditën. Pra o ju robër të Allah, a nuk hinë në namaz dhe fjallin e parë pa subhaneke se themi, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, falemderimet i takojnë Allahu Zotit të botrave. Po ju robër të Allahut, para se të mendojmë se ne falemi që ta shpagojmë borgjin Allahut, dhe vallahi asesi ne smundemi t'ja shpagojmë borgjet Zotit të bare kjo të ale, ne falemi që t'jemi falemderus dhe këti Zotit Gjelle Gjelale. Andë ka ardhë në transmitime o ju lezër se në ditën e kiametit Allahu të bare kjo të ale do t'a afro njënin për robërve të ti dhe do t'i thot, o ti robi im, a kështë pas dash sot në këtë ditë që të gjikojmë me drejtsin ton apo me mëshirën ton? Atëra i robi do t'i thot, o Allah, gjikojmë me drejtsin tënde, jem falë 20 vite me radhë. Atëherë Allahu Gjellewala do t'a vendosë namazin në një anë të peshojës dhe vetëm begatin e shikimi në anën tjetër të peshojës dhe do të randon shikimi. Kjo nga se vallahi ne nuk mund t'ja pagojmë borgjet Allahu ta zëvëgjet, vetëm kësë shikim që ne i ka dhuru Allahu natën edhe ditën e se qëndrojmë në sesh dhe t'gutë kështë qim pako ju vlezër, atër robi do t'otë, ja robi, gjikon me mëshirën tënde, atër Allahu Gjellewala do t'a falin dhe do t'a mëshiron. E të regojnë djetarët e islamit, të regojnë njëri për djetarëve ton të hershëm, thot deri sa në një ditë për ditëve, isha duke ecë, në shketë të tirë, kur thot e pash një kasolla. Dhe nga jashtë e dëgjova një njeri në brenda kasollës i cili thonte, Elhamdulillah, aja Allah Gjellewale që ma ka dhuru shumë mirësi e shumicës të njëzve nuk va ka dhuru. Thot vallahi në momentin kur hina në brenda, edhe pse fillimisht tash a thuva, çfarë mirësi pas ka ki njeri që e falenderon Allahun azza wa jall, o Allah lek elhamd, ti të takon falenderimi o Allah që më ke dalu nga shumica e krijesave. Kur ky njeri jeton në mesin e shketëtirës, në një kasoll të varfër dhe të thjesht. Kur hira në brenda, thot vallahi e pash njeri të verbër, dhe një njeri që nuk mundeshte të lëviste. Dhe në moment ju drejtova dhe i thash, o filan, të dëgjova para se të hinë në këtë kasollë që ishe duke thënë, falemderimet i takojnë Allahu që më ka dhuru shumë mirësi dhe më ka dalu për shumicës të krijesave. Me çka të ka dalu Allahu Gjellewala? Shikoni ju vëllezër, se si njeri ju i vlerëson mirësit e Allahu. Atëhera i planku i tha, o biri im, a nuk më ka dhënë Allahu Gjellewala gjuhë falemderuse, sa e sa për njerëzve nuk din ta falemderojnë Allahu? Unë i thash, pra thot ki djetari, shumica njerëzve. Po thot ma Allahu Gjellewala më ka dalu për shumicës të njerëzve, alhamdulillah. O biri im, sa e sa për njerëzve nuk i bin në ruku dhe në sejdë Allahu, a i thot unë i thash, shumica njerëzve, thot a nuk më ka dalu Allahu Gjellewala për shumicës të njerëzve. Pra o ju vëllezërit e mi, fshesia pra këti namazi dhe këti adhurimi dhe këti qëndrimi që qëndruam në këmbë për Allah dhe në ruku dhe në sejdë, bi të gjitha është që të jemi rob falemderuas. Gjithashtu prej ibadeteve dhe adhurime o ju vëllezër, e që ne jemi në prak të ti, e lusim Allah, ne mundëson që të arim muaj në Ramazanit, është agjerimi këti muaj të madhërishëm. Allahu te bare, kjo e tale ju vëllezër, në diçka të mahnishme dhe të bukur, kur fletë për muaj në Ramazanit në Kur'an dhe thotë, shahru Ramadane, ledhi unzile fi il Kur'an, muaj Ramazanit, muaj në të cizë biti Kur'ani, në fundin e këti ajeti, në qoftë se e lexoni, do të gjeni se Zoti Gjellewala i tregon synimet dhe sekretet e agjerimi dhe thot wali tu kebiru Allahe ala ma hedakum, dhe që ju në fund të fundi të madhëroni Allahun për atë që a i ju udhëzoi, dhe më e bukura dhe fundi tha wala allekum të shkurun, dhe në fund të fundi të bëheni robër falemderues. Pra me dresja dhe shkolla më e madhe që dëshiron të nxjerrën këtë ibadet i madh, o ju vëllezër, në fund të jetë të qenurit mirënjohës ndaj Zotit të Madh te bareke ve teala. O ju robër të Allahut, Zoti ju Gjellewala dhe imi nga fundi e ka bërë fshehsi të xhenetit të ti fjalën elhamdulillah. Na tregon Allahu Gjellewala
se në momentin e pa kur do të hym në xhenetet e Allahut, Allahu më mundsof që të hym në të, do të themi wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu. Dhe ata në momentin e parë kur do të hynë në xhenet do thonë elhamdulillah, i cili e realizoi premtimin e tij dhe na i la tokën e xhenetit trashëgimi. Allahu xhallahu ala gjithashtu na tregon ju vëllezër se fjala dhe lutja dhe duaja e fundit e banorëve të xhenetit sa herë që të përfundojnë tubimet dhe mezhliset e tyre të bukura do të jetë wa akhiru da'wahum أن الحمد لله رب العالمين ذا فيالا ذا لوتيا فوندي تبانور وتجنيتي دوتيت فالمدريمتي تقوين الله الزوتي تبوت فيليمي الحمد لله مباريمي دوتيت مي الحمد لله بسي چه چشتيا يو لزر اشتي كتير اشتا اي پيامبر يبين محمد صلى الله عليه وسلم اسلي چن مومنتي نبار كور زيوشت نمنجيس fjallën e parë që shqiptonë të ishte fjallë alhamdulillah. Të regojnë në transmitimet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur zgjohej nga gjumi thonte alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Falënderimet i takojnë Allahut i cili na ngjalli pas vdekjes dhe tek ai do të kthehemi. Dhe ishte fjala e fundit e tij në momentin kur binte në gjumë alhamdulillah الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم من لا كافية له ولا مؤوية. Pra thonë të aji alisatu selam edhe vendosht të shuplakën e ti të djath në fityrën e ti bujare sallallahu alaihi wasallam pra para gjumi dhe thonë të elhamdulillah falemderimit i të kujnë Allahut i cili më dha ushim, më dha pije, më dha veshmbathje, më dha venstrehim, sa e sa për njëzve nuk kam venbanim dhe venstrehim. Po ju lezër pra pejgamberi juj sallallahu alaihi wasallam fillimin e ditës e kishte me elhamdulillah, fundin e saj e kishte me elhamdulillah. Tërgujnë transmitimet, sa herë që e godit të atë, ale i salatu o selam, diçka të gëzushme, a i thonë të elhamdulillah, e ledhi binirmet i hitë të ti mos salihat, falemderimet i takojnë Allahut, që me mirësin e ti polotsohen të mirat, por sa herë që e godit të atë në një sprovë, për sërë i thonë të elhamdulillah, ala kulli hal, o në udhë billaj min hali ehlin nar, falemderimet i takojnë Allahut, në të gjitha gjendjet, këkën mbrojtja Allahut për gjendjes të banorëve të xhehenemit. Ju e dini ju vëllezër se sa herë ati i vinë të një lajm i gëzushëm, ai bënte? Sejdë? Si quhet? Ha? Sejdë të shukër. Ai alayhi salatu wassalam sa herë që i vinë të një lajm i gëzushëm, aq shumë e falenderonte Allahun sa që bënte sejdë? Falemderimi. Pra edhe sejdën e shukrit e ka qytë sejdë falemderimi, binte në sejdë për Allahun xhallahu ala për ta falemderu madhërin dhe mbretërin e ti. Dhe në fundo ju vleze për ta përfundu këtë ligjerat, na tregon Allahu xhallahu ala në Kur'an se fjala alhamdulillah do tjetë fjala e fundit e gjithë krijesave ditën e llogarisë të madhe. Allahu xhallahu ala thotë وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. ذكر دو تجيب جيكيني افوندت نا اتدت تماند تجيب نيرزت پا پر ياشتين چوفشين اتا بانور تجنيتي اپو اذا بانور تجهنيمي دو تون الحمد لله رب العالمين فلم دريمتي تاقوين الله تزوتي تبوتر او يو روبر تا الله ايدين apo nuk e din se fjala elhamdulillah është shpëtimi banorëve të mahsherit? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ditën e kiametit 50.000 vite do të qëndrojnë njerëzit në këmbë ja Allah e rënde dhe e vështirë, dhe pas 50.000 viteve njerëzit në biseda do të thonë o njerëz, a do të shkojmë tek Ademi alaihi salatu wasalam, do të themi o Adem, ti je baba i njerëzimit, lutë Allahun ta bën gjykimin dhe të përfundon njerëzit kush për në xhenet dhe kush për në xhenem. Dëgjoni se shumë madhështore vallahi që dim në shesh vlera e fjalës elhamdulillah. Pas dhe do të shkojnë njerëzit tek Ademi në mesin e tyre, jam unë dhe ti o vallahu im, dhe do t'i themi Ademit alayhis salam, o Adem, a je duke pa në çfarë halli dhe në çfarë gjendje jemi, lutë Allahun ta bën llogari e të përfundon njerëzit kush për në xhenet dhe kush për në xhenem. Por Ademi alayhis salam do ta kujtojnë mëkatin dhe gjunahin e tij që e bëri në xhenet, dhe do të thot vetja ime, me të vërtet Zoti sot është hidhëru me një hidhërim që nuk është hidhëru para kësaj dite dhe nuk do të hidhërohet pas asaj, por shkoni tek Nuhi alayhis salam.
Pastaj njerëzit do të shkojnë tek Nuhi, dhe Nuhi do t'ju thotë shkoni tek Ibrahimi, e Ibrahimi do t'ju thotë shkoni tek Musaj, dhe Musaj do t'ju thotë atyre shkoni tek Isai, biri Merjemes, e Isai, alayhissalatu wassalam, do t'ju thotë shkoni tek Muhamedi. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. O ju vëllezër, në atë ditë të madhe, edhe Nuhi, alayhissalam, do të kishte pasdash të jetë umeti Muhamedit. Ne Allah na ka përzier të qenurit umet i këtij pejgamberi të madh sallallahu alaihi wasallam. E kur të shkojmë tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do t'i themi o i dërguari i Allahut, o Muhamedi, ti je pejgamberi i fundit që të dërgoi Allahu. Ai duke panë çfarë halli, në çfarë gjendje jemi, lutë Allahun ta bën llogari. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do thotë ana laha, unë jam për atë. Pastaj i dërguari i Allahut thotë do të shkoj tek arshi i Allahut. Do të bëj në sejdë dhe do ta falenderoj Allahun me disa falenderime të cilat tash për momentin thot nuk i di. Dhe në një moment një thirrës prej qiellit do thot ja Muhammed, o Muhammed, ngrite kokë. Lutu se lutja të pranohet. Bën ndërmjetësim se ndërmjetësimi të jepet. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do të lutet për umetin e tij. Por ai që ne interesonte për këtë ngjarje është dhe do ta falenderoj Allahun me disa falenderime dhe pas asaj do të vjen rrugdalja. Pra o ju vëllezërit e mi, fjala alhamdulillah është rrugdalja kësaj dhunjaje. Ai është pasuria më e madhe që na i ka dhuruar Allahu. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah tamla'u al-mizan, dhe fjala alhamdulillah e përmbushën peshojën e Allahut azhajal. Wallahi më i lumtur në këtë botë është ai njeri i cili me fukar Allahun dhe hallet e tij thot alhamdulillah. Kursa i cili thot elhamdulillah, por, çka por? Thuj elhamdulillah dhe ndalu, thuj elhamdulillah se Allahu Gjellu Ala ne i ka dhënë gjithë mirësi. Pra ju lezë fshehësia, ibadetet dhe adhurimeve, po qenë ka në fund të fundit, të qenurit falemderus dhe mirënjohës dhe i Zoti Gjellu Ala. Por, një prej llojeve të falemderimi dhe mirënjohës dhe Allahu të Azze u Gjellë, është që robit të jetë falemderus dhe mirënjohës dhe krijesave. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me nemi shkurina selemi shkurila, ai si nuk i falenderon dhe nuk është mirënjohës ndaj krijesave, ai në realitet nuk është falendërues ndaj krijuesit. Andaj unë për ta përfunduar këtë ligjërat, jam shumë falendërues dhe jam shumë mirënjohës ndaj miftinisë të Kërçovës në krye me miftiun e nderuar Qamil efendi Rushiti, Zoti e nderoft edhe e shpërbleft. Dhe diçka ju vëllezërit e mi për ta përfunduar ligjëratën. Një prej emrave të bukur të Allahut është Shekur, falënderues dhe mirënjohës. Imagjinojeni ju vëllezër, çfarë shpërblime ka për ne që jemi ulë në xhami e ta përmendim Allahun Azza wa Jalla. Kjo nga se Allahu është falënderues dhe vetëm mirënjohës te bareke ve teala. Por çfarë falënderuesi dhe mirënjohësi është Allahu Xhallahu Ala për organizatorët e këtij takimi. Për ata të cilët kanë bajt gajde dhe kanë bët disa herë telefonata në miftinin e divrës kur edhe kur do të vjen hoxha. Andaj, dini se Zotin e kini falenderues dhe mirënjohës, dhe që falenderimi dhe mirënjohja e ti që Zotin Xhallahu Ala t'i jep bereqet në familjet e juja, të ruan pasardhësit e juja, Rabbel Alemin, e lusë Allahun Xhallahu Ala që të ruan fene dhe imani në këtë qitet, ja dhe Xhelali ul Ikram, begatia dhe mirësia Allahu Xhallahu Ala që vëzhdojët për ju. Zoti i shpërbleft edhe imamët e xhamis, edhe gjithë stafin e bashkisë islame këtu në Kërçov. Allah i shpërbleft rinin. Allahu xhallahu ala va përforcoj këmbët në këtë rrugë të xhelali ul ikram. Qofshi në fund emanet të Allahut, tek i cili nuk humben emanetet e tij, ja rabbel alamin. Allahu i nderoj dhe i shpërbleft. Ma bëni halal për zjatjen. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi.